Punimet që i po zhvillohen për ndërtimin e unazës së re në Tiranë prekën edhe banesën ku jetoi për shumë vite gruaja e ish diktatorit Enver Hoxha, Nexhmie Hoxha, e cila u shëm para pak ditësh. Djali madh i ish diktatorit Ilir Hoxha i ka dërguar një letër të hapur kryeministrit Edi Rama, ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, avokatës së popullit dhe Komitetit të Helsinkit, ku kundërshton vendimin e Inspektoratit për Mbrojtjen e Territorit për shemin e banesës ku jetonte nëna e tij. Ilir Hoxha shkruan se qëllimi i vetëm i shkatërimit të shtëpisë ishte nxjerrja në mes të katër rrugëve familjes Enver Hoxhës. Ai thekson se familjes së tij nga këto veprime është bërë një dëm moral e material. Madje ai e krahason këto veprime atë të kohës së Sali Berishës, kur i nxorën nga vila e Enverit në Ishblok. Më vjen keq zoti kryeministër që t'ju them se u përsërit e njëjta situatë, siç na nxori nga shtëpia Sali Berisha në vitin 1993. Më vjen çudi si përputhen këto akte fashiste edhe pas 30 vjetëve, për më shumë nga një qeveri e majtë. Persekutimi i familjes Enver Hoxhës u duk qartazi, sepasi na larguan me forcë nga banesa, IKMT jo vetëm nuk e prishi pallatin, por lejoi të hyjnë njerëz nga rruga që të plaçkitnin çfarë kishte mbetur në banesën tonë. Në këtë rast ne u dëmtuam jo vetëm materialisht, por edhe moralisht, se gjërat e shtëpisë tonë përfunduan në duart e njerëzve të panjohur, ndërkohë që mund të ishim lejuar ta boshatisnim banesën, shkruan ndër të tjera Ilir Hoxha. Në fundjali mathi ish diktatorit paralajmëron për padi penale kundër IKMT-s për dhunim banese, por edhe vjedhje të relikeve dhe dokumentacioneve të ndryshme të babait të tij Enver Hoxha.